Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wa afdalu salatu wa tamu taslim ala al-mabuthi rahmatan lil alamin wa ba'd. Falëndërimet dhe lavdërimet e sinqerta i takojnë të madhit Allah Xhella Shanu. Përshëndetjet, paqja dhe shpëtimi qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij si dhe gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e tij me sinqeritet deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të nderuar dhe motra të nderuara, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja dhe mëshira e Allahut qoftë mbi ju. Lut Allahun e Madhërisëm që ta ketë pranuar agjerimin ton, namazin ton dhe të gjitha punët e mira të cilat i bëjmë në këtë muaj të bekuar dhe jashtë atij. Muaji Ramazan është një muaj i cili ngërthen në vete urtësi, kuptime dhe porosi e mesazhe madhështore. Muaji Ramazan nuk është thjesht një muaj i cili na mëson se ne duhet të agjerojmë, pa mos pyetur se cilat janë urtësitë e agjerimit. Po, agjerimi është fars, është obligim që Allahu i Madhërisëm e ka bërë obligim për kategori të caktuara, megjithatë, si obligim përmban në vete mesazhe dhe porosi madhështore. Një nga këto porosi dhe mesazhe madhështore që e kuptojmë prej muajit Ramazan përmes agjerimit, është edhe ajo se përmes agjerimit njeriu çlirohet dhe mund të themi me plot të drejtë se agjerimi është pra edhe simbol i lirisë dhe çlirimit të njeriu. Si mund të kuptohet dhe të elaborohet kjo çështje? Njeriu në jetën e tij të përditshme, në një mënyrë është peng i dëshirave, kënaqësive dhe pasioneve të veta. Pse? Sepse njeriu në jetën e tij, kur diçka i pëlqen, apo kur diçka dëshiron dhe ka mundësi këtë që ta bën, ai nuk e lën pa e bërë. Nëse janë në pyetje për shembull ushqimet, nëse është në pyetje ndonjë dëshirë tjetër, apo edhe kënaqja e epshit, në jetën e përditshme njeriu kur pushtohet nga këto pasione dhe këto dëshira, dhe kur ai dëshiron dhe lakmon që ta shijoj atë që e don, nuk e lën pa e bërë. Dhe kjo në një mënyrë e bën njeriu të varur prej këtyre gjërave. Pra, kur ti si njeri nuk mund t'i ikish shijimit të asaj që e lakmon dhe realizimit të asaj që e dëshiron dhe kënaqjes së epshit tënd me atë që e don, kjo tregon se ti si njeri në një mënyrë pra je i robëruar. Për atë, në muajin Ramazan, përmes agjerimit, njeriu çlirohet nga kjo robëri. Pse? Sepse kur agjerojmë gjatë ditës, ne i themi jo dëshirës dhe kënaqësisë dhe lakmisë sonë. Ne nuk u nënshtrohemi dëshirave. Ne shohim para veti ushqime të cilat i dëshirojmë, të cilat lakmojmë t'i shijojmë, por pasi kemi thënë dhe e kemi bërë një jetë që të agjerojmë, atëherë nuk vjen në pyetje që ne agjerimin ton ta prishim. Me këtë, pra duke mos ju përgjigjur thirrjes së lakmisë, dëshirës dhe epshit, ne çlirohemi nga nënshtrimi ndaj tyre. Dhe duke agjeruar, ne tregojmë se jemi të fortë dhe se në këtë mënyrë agjerimi na trajnon dhe na ushtron që ne mos tu nënshtrohemi epsheve, mos tu nënshtrohemi lakmive tona, por t'i themi jo. Kur i themi ne jo lakmisë son, dëshirës son, epshit ton,
atëherë çka ndodh pra? Atëherë ndodh që ne tregojmë se jemi të lirë dhe të çliruar nga nënshtrimi dhe robrimi ndaj lakmive dhe epshit. Nga ky aspekt, agjerimi apo muaji Ramazan, përmes farzit, obligimit të agjerimit, mund me të drejtë dhe me plot bindje të quhet muaj i çlirimit dhe i lirisë së njeriut. Kur ne këtë e bëjmë përmes agjerimit duke mos ju nënshtruar dëshirës son, lakmis dhe epshit për gjëra të natyrës materiale, atëherë kjo domosdoshmërisht na çon edhe në përfundimin se agjerimi përmes kësaj na bën të fuqishëm dhe na trejnon që mos të nënshtrohemi as robërimeve ideologjike. Na mëson që të jemi të vendosur edhe në idetë tona, në besimin ton, në botkuptimin ton. Pra, edhe në aspektin material, na bën që mos të jemi të nënshtruar dhe të robruar nga dikush, në këtë rast epshi, kënaqësit, lakmit, dëshirat, po edhe në aspektin ideor, apo në aspekt të botkuptimeve, na bën po ashtu që mos të bëhemi rob të botkuptimeve të gabuara. Që të thotë se na bën kreativ, na bën që të mendojmë. Pse? Sepse jemi të lirë përmes agjerimit. Agjerimi na mëson se jemi të lirë dhe kemi vullnetin ton. E nuk jemi të nështruar ndaj asgjëje tjetër jashtë ndaj Allahut të Madhërisëm. E nështrimi ndaj Allahut të Madhërisëm e ka kuptimin liri e vërtetë dhe çlirim i shpirtit të njeriut nga çdo gjë tjetër që atë e robron. Po ashtu, agjerimi dhe muaji Ramazan janë simbole të lirisë dhe çlirimit të njeriut, edhe për atë se në këtë muaj të bekuar prangosen djajt. Do të thotë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar qartë se kur vjen muaji Ramazan, hapen dyert e xhennetit, mbyllen dyert e xhehenemit dhe prangosen shejtanat, pra djajt. Kjo do të thotë se përmes prangosjes së djajve çlirohen dëshirat tona për të bërë punë të mira. Përmes mbylljes së djajve, shejtanëve në këtë muaj të bekuar, çlirohemi ne dhe ambicjet tona për të bërë punë të mira, për të qenë të nështruar ndaj Allahut të Madhërisëm. Për këtë edhe e sheh se në muajin Ramazan liria dhe çlirimi i shpirtit të njeriut nga ndikimi i djallit e bën atë që të jetë i nënshtruar ndaj Allahut xhaleshanu duke e shtuar adhurimin e vet, si në kuptim të agjerimit, po ashtu edhe në kuptim të namazit. E sheh se dikush që jashtë Ramazanit ndoshta nuk i ka falur të gjitha namazet, e që do të duhej ta bënte këtë pra të falej, në Ramazan për çdo natë i fal nga 20 rekat. Kjo që e fal taravih nga 20 rekat, i fal 5 kohët e namazit që janë të obligueshme për çdo ditë, si dhe fal edhe namazet tjera, jo të obligueshme në këtë muaj të bekuar. Pastaj po ashtu e shton edhe dhënien e sadakas, lëmoshës, ndihmën për njerëzit tjerë e kështu me radhë, e shton leximin e Kur'anit. E gjithë kjo letë se kemi të bëjmë me një shpirt të lirë dhe të çliruar. Për shkak se shejtanët janë të prangosur. Dhe nga ky aspekt, përsëri themi pra se Ramazani është muaj i lirisë dhe i çlirimit të njeriut. Tash dikush edhe mund të thotë, po edhe në Ramazan njerëzit bëjnë gabime, a thu vallë, kjo tregon se bashkë të gjithë djajt nuk janë prangosur. Themi se shkaqet, nxitësit që e çojnë njeriu të bëj punë të këqija nuk janë vetëm djajt, ka edhe faktorë tjerë. Djajve,
pra shejtanëve, në këtë muaj u ulet intensiteti dhe kjo shihet pra nga adhurimi që e bën njerëzit, shtimi i adhurimit, shtimi i faljes së namazit, agjerimi që e bëjnë e kështu me radhë. Por ka faktor tjerë, siç mund të jetë për shembull shoqëria e keqe, rrethi ku njeriu jeton, pastaj mund të jenë pra edhe shtytjet e tij që ai i ka në vetvete, që i themi ne nefsi i tij. Për atë pra, agjerimi në muajin Ramazan dhe muaji Ramazan me këtë veçori që mbyllen djajt është dëshmi e lirisë dhe e çlirimit të shpirtit të njeriut nga ndikimi i stërzmadhuar i djajve shejtanëve pra mbi të. Po ashtu, i dërguari i Allahut, paqja dhe shpëtimi i Allahut qofshin mbi të, na ka dhënë mesazh të qartë dhe porosi të qartë se nëse dëshirojmë që të jemi të çliruar nga epshi, duhet të agjerojmë. Në një rast, u është drejtuar disa të rinjve dhe u ka thënë: "Ja ma'shara shabab, o ju të rinj, men istata minkumul ba'ata falyatazawwaj." Kush prej jush ka mundësi që t'i krejë obligimet familjare ndaj bashkëshortes së vet, le të martohet, për shkak se përmes martesës ai e mbron shikimin dhe në të njëjtën kohë pra është edhe i qetë nga provokimet e gjallit që mund t'i bëj në aspekt të moralit. Pra e mbron shikimin e vet dhe po ashtu e mbron edhe nderin e vet. Pastaj u ka thonë: "E kush kët nuk mund ta bëj, pra nuk ka mundësi të martohet, çka atë alehi bisawm, le të agjeroj." Pse? Sepse agjerimi është mas mbrojtëse për të. Agjerimi është një mekanizëm mbrojtës për të. Pra për çka? Për mbrojtjen e moralit, nderit të atij. Do të thotë, nëse nuk ka mundësi të martohet, që ta mbron nderin e vet dhe mos të bjerë në mëkate që janë të natyrës morale, atëherë pra le të agjeroj. Pra agjeroni. Pse? Agjerimi është mbrojtës i nderit moralit dhe nuk e lën njeriu që të bjerë në mëkate që kanë të bëjnë me nderin e tij. Nga ky hadith apo nga kjo thënie e të dërguarit të Allahut, ne kuptojmë pra se agjerimi e mbron nderin e njeriut, e mbron njeriut mos të bjerë në mëkate që kanë të bëjnë me moralin, pra mos të bëj amoralitet, përmes çka? Çlirimit të tij nga nënshtrimi ndaj epshit. Kur çlirohesh ti përmes agjerimit nga nënshtrimi ndaj epshit, atëherë pra e siguron se ti je njeri i lirë dhe e siguron se je i mbrojtur nga mëkatet të natyrës morale. Edhe nga ky aspekt pra, me vetë dëshmin e të dërguarit të Allahut, Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, agjerimi është mbrojtës i nderit të njeriut, moralit të njeriut, përmes çlirimit të tij nga nënshtrimi ndaj pasioneve. E lusë Allahun e madhërisëm që këto fjalë t'i bëj të dobishme për mua, si ligjërues, si edhe për ju, si dëgjues. Lusë Allahun xhalleshanuhu që ta pranoj agjerimin ton dhe punët e mira tona, dhe me shpresë që të shihemi përsëri në emisione të ardhshme. Ju përshëndes me përshëndetjen e ngrohtë islame. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.